Selamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Të ndërruar mish, mirësër dhe sonte në emisionin ton të që qëfar në mungon. Takohemi dhe me njëherë uri mirësër dhe në tuaj, hoqës tim, hoqës mirësër dhe të. Mirësër gjithë dhe ndërruar. Allah ndër aftë. Allah shumë lef. Hoqës në emi në emisionin e dytë të ciklit të rritë kemi njësur të që qëfar në mungon. Në fund të emisionit par, hoqës në dham një përshkrim të përgjithshëm me një Mbas i shpjeguam se çfarë flitet dhe çfarë thuhet dhe sa rëndësishme është sot të gjithë fëmijët tanë të mësojnë më shumë për njerëzin. A është e mjaftueshme hoc? Ajo që ka thënë Zoti në Kur'an për njerëzin, apo duhet ne të bëjmë studime jashtë versionit hynor? Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë vetëm për këtë ndihmë dhe falë kërkojmë. Elusim Allahun e mënduar të ruan nga çdo e keqja dhe keqbëras, nga çdo zili dhe zili i çar. Allahu xhallahu ala uzot në rrugën e drejtë dhe na në mëson se ti jemi ata që e luajnë rolin si duhet në këtë botë dhe dalin faqe barë njëse para Zotit madnuar. Lëndëruar, njeri ju gjithmon ka qenë një enigmë e pasbuluar për shumë studiuës dhe nga cilë dhe këndë që i janë afruar, më te për i eshtuar mjë gullimi, nga se bëhet fjalë për një mrekulit Allah të zogjel, dhe sarë është ndjek rruga e gabuar për zbulimin e njeriutë, e shtuar me gullime dhe më te për sikur që përmenta. Normalisht, Allahu o kur e prezentan njëri në Kur'an, nuk e prezentan aspektin e ti shëndetsor, apo nuk e prezentan aspektin e ti për shambull të fuqisë të ti, apo kujtë i qëfar tjetër, nga aspektet që mundën njerëzit të bëjnë hulumtime. Mirë po e prezentan në aspekt e rolit e ti, dhe lidh mes natyres e ti dhe roli që e konë këtë botë. Dhe këtë nuk mund të bën askosh pas ati që e ka kryor. E së Allah u Gjallahu thot, e la ja alamu men khalaka. E së nuk e din e që ka kryor, pa e ka kryor, a e din. A e din njëri u mund të përbalan, a e din njëri u qëfar duhet bën, për qëfar e solin këtë botë. Prandaj ndaj anashkalem i verzojnë kuranur për njëriun, është devjim. dhe Dhe gjitha pa mjaftu e shmëri, e verzonit kuranur për njëriun, e gjithashtë është mjegullim dhe është lejthitje nga roli i njëriu që e ka njëtën e kësaj, e kësaj bote. Për këtë arsye do të të mund të them me plët bindje, se jo që është i mjaftu shumë verzonit kuranur për njëriun, kur fletë për karakterin, për natyur në ti, kur fletë për mision në ti, kur fletë për agendë në ti të për okupimin këtë botë, kur flet për qëllimin e krimit, për gjitha këto, kur flet Kurani, jo vetëm që është i mjaftuar, apo por është versioni vetëm ekzistent në mes të njerëzve. Nuk ka tjetër që i ngjan këtij versioni. Absolutisht. Po të më kujtoj kur thënë ikum një nga themelues të antropologjisë Shelleri është gjerman, sot është gjerman kur ka thënë është enigëm, por ne nuk kemi mundur ende thotë të gjejmë një përshkrim unik mbi njeriu. Sa është nevojshme që njëriju të studioj për qënin e ti, hoqë? Po, kjo është vendimtarë, për aqë së është e rëndësirë me këtë botë. Për aqë së është e rëndësirë me këtë botë, ba dhe më tepër. Gësë në qësë njëriju nuk e një vetën e ti, nuk ka mundësi i talu e rolin që duhet. Dhe do tjetë gjithë mund i shvendosur, do tjetë në shërbem të agendave tjera, që nuk i shërbejnë as Për këtë arsye do të thotë shumë njerëz janë devijim, janë lehtëtitje, për shkak se nuk mirën absolutisht me këtë temë. Dhe problemi është lë se njeriu ë në këtë drejtim është fut një çorsokak, është një fut, është fut në një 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 rrug, do të të mbyllur pa kthim. Dhe ka ka paniku se nuk din përgjigje. Dhe në vend që të kërkon rrug të duhur që del nga kjo humnier që e ka kapluar, që del nga kjo rrug pa kthim, ai ka preferuar që si mbyllsyt dhe mos të mirë me këtim fare. Së një loj frike për të, për të përbalu realitetin e vetë. Pa tjetër. Që ndo, po. Atërë kjo ka shkaktu që do të të sot të përshamullë shë, njerëz uh, që studiojnë këto aspekte, në vend që përshamullë të japin përgjën këto pyjtje. Ata nuk i kanë fare këto pyjtje. Nëse e din se nuk ka përgjigje, po. atërë nuk i të rejtojnë fare. Për në edhe qështja që e krimit të njeriu si kurse kemi përmend. Po. Çështja e, e prioritetit a është nga majmuni apo nuk është nga majmuni. Dhe kjo çështje është shumë e pasojuar, absolutisht. Është vendosur së kështu dhe të gjitha studimet e tjera që dëshmojnë të kundër të versionit janë të heshtura. Nuk lidhet për to, pse? Për nga se kemi arrit tek një përfundim i cili thjesht na ka na e ka pushuar kokçarin e kokdhimit dhe ju lutëm mos në provokoni këtë gjeni që e kemi. Je në fund në një zonë konformiteti që ju pëlqenë për aspektet e ty materiale dhe për mohimin e zotë të gjelë për të promovuar ateizmit, për, për të promovuar ateizmin dhe për të promovuar pavarësin e një, një në këtë botë duke e ndëllidur këtë më origin në ti. Në qofë se shkëput nga kjo origin, të gjitha të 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 nëse ky qëllimi profesor Hoxha më po, i largu, më thën nga origjina asaj kur tharnë, që kur thanë që njeriu është me origjinë shtazarake, shtazore është më thënë, i ardh nga një krim, nga një qelizor, do rit ti më imuni shumë radh, më i largu nga besimi në Zot. Patjetër. Dhe që esenca kryesore dhe natyra e njeriu të mbetet materialiste. Ëh. Uh -huh. një aspekt tjetër mos jetë i dukshëm. Por kjo po shihet ka sill probleme të mëdha njerëzimit. Shumë enigma ka më të pazhidhura. Prandaj edhe un sot për shembull, gjithë studiuës për shembull, unë nganjëherë bëj pyetje. Them, si ka sin një mjek merkët jashtëbyesimtar? Është pamundur. Është pamundsme. Ditë për ditë ai shënje një mrekulli që nuk mund të jetë absolutisht pjesë e vullimit. Ai e din vërtet e prek. Nuk mund të jetë rastësisht, nuk mund nuk bën fjalë për natyrë. Banjet për diç për ti i kësaj. E pse nuk udhëzohet? Nga se e ka mbyllë kët sektor? e kanë byllë përjetësisht, absolutisht nuk mendon dhe nuk shikon nga kjo prizëm. Prizmi vetëm është materializmi, e prejkë punan në rutine, pa shikuar për te asoj që shijet. Po ku shë bëri këtë Allah? Ati të thomi hëtë që dritarët që ndodhe në trurin e ti, një dritarët që mbyllur. Dritarët kërësore, kërësore. Atër, është e mbyllur. Atër në futim këtë dritarët kërësore të me lejnë e zotit hëtë që roli i kësaj dritarë nëse hapin që është një roli i ti futim një roli më detajuar, hoqë, që më thënë ke, si ke përshunë zoti, më thënë kryusë jo në Kuran, njëri jo. Allahu Gjallahu Ala njëri unë e përshkruan një e të ndryshme në Kuran, dhe si kur e kam përmenë në mesion e kaluar, disa përshkrimi janë levdruse për te, disa janë qërtuse për te. Pa. Edhe kjo ka do të të simbolikën e vetë e pësë është kështu. Nuk është për ta ofendua në rinë, apo, por është për tja shfaqur realitetin e ti, që a i duhet mirët me te. Të një fitë me vetën e vetë. Normalesht, përndaj për shambull, uh, një riu, Allah u gjallohana përman, se një është i ngutë shumë, i tiri i kriuar, a në eruaj nga kjo piket të pëtë të jotja, investa në këtërrim që truash, mos bëjnë shviktime këse piket të të pëtë. është i kriuar lakmiqar, e dënë këtë botë, se Allah është, e zujjë në linasi, hubu shëhevatë, Njerëzve i është bërë stolisë, e dojnë nga natyre atyre, e dojnë e pëshin. Andaj pëse në atët këtë lagjë e lewala? Kujdesuni që mos i për një pas tjetë ti e ke këtë, unë kam kryuar të ti këtë, për arsujet saktuara. Për andaj të i të duhet një sistemi që litë të në dihman të afrënër shvetën të ndë. Kjo përshime mrekulushme e lauta të gjari njëriut e bënd që një fillemisht të nje një anë të erta dhe të ruhet për tyne. Dhe në anë të të rrëllohë gjellë u shfaq, shfaq një loj e përsijit një rjutë, ndaj të gjitha kresët e tjera, dhe e përsijit një rjutë, nuk është vetëm në afcine ti të përtfolur, nga se shumica e filozofëve, kër e kam përshua një i kanë thonë, apo, i kanë thonë, <coughs> kresë që fletë, hajuanu natik i ka thonë, do e kanë quajtur si shtaz, është është ajo thjesht është shtaz. Ësht, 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 Apo por çillon nga disa i flet, ka ofsi për të folur. Ka ofsi për të shprehë mendimin e tij. A thua vallë, e përsia e njeriu ndaj kafshëve, ndaj krizës tjetër është pik pikërisht vetëm kët pikë? Absolutisht se jo. A dhe Allahu xhelalu wala për men aspekte të tjera të rëndësishme që është faqin e përsin e njëriut dhe të gjitha kresëve tjera, Dhe që njeriu në çufse don ta mban këtë epërsi, duhet të jetë në nivelin e kësaj përsie. Përndryshe, bie nga kërsi. kjo epërsi. Kjo është shumë e rëndësishme. Gjasë nuk mund shambull, si një regull, të jesh për shemb, se sot për shemb, një njeriu don të jetë presi njerëzve. Në rregull, por te a din se për çin presi tyre, për çin shembull tyre të duhet të jesh në këtë nivel të përsisë. Jo nuk mundem kët. Largon nga kërkesat. Rë. Nuk mund të jesh me dëshirë këtu. Jo, Nga se gjdo e përsi e ka edhe kostë në vetë. Gjdo, gjdo, mm. gjdo ngritje, gjdo, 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 gjdo gradë që ti gradosh me te, e ka kostë në vetë. Së so, njerët janë fatket që si është të prirur që të marrin grata për benefite, por jo për të paguar kostë në sajtë. Për këtë arsujet, keqë përdojnë për shtetë e sotë. Përdojnë për keqë përdojnë udhetsia. Apo? Nga se ajmë betë në udhetsi, për atë së ka më të të merë për i sajtë, për vetë në ti. Dose, ajo që do të japi. Do të japi ai plot. Dhe sot për shemb bueno, lëndëruar sa so me një për kujtim i thjesht, ë sot në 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 po them edhe në shkencën e administratorëve, administrimit të këtu më radh, do të thonë që që ka shkuar një shumë se si mund të jetë funksionale apo aprovot sistemi i Omerit radiallahu ta'ala anu. Ka zderi mësat, ka qenë filozofia e piramides. Qa është piramida? Dhe ki, piramida ka fundin e ka të gjërë, pasë e shkon duke, që i bia, se është një shtres e popullit, apo baza e popullit, më e ulta, që ban të gjithë të tjera. Që ka bartë, dhe kjo në duhet sot, kjo në duhet sot, që ka për shambull, gjithë do në e tatimesh, çdo ngritje e çmimesh, çdo politikë që bëhet, apo në dëm të kujt është? Të sesë më tolt. Në sa kush përfiton? Gjithmonë. Gjithmonë ata sa më lart që janë, ë, më e si piramidës, më tej përfitojnë. Dhe ky sistem i dhësh është i dëmshëm. Në sa Omer radiallahu anhu e ka kthyer mbrapsht. Po, e ka bërë shtresën e lartë nalt atë vin. Dhe sa më më sa më poshtë duke shkuar, do të sa më shku duke nga maja apo duke u rit bara precis. Kështë që ai i fundi që është, që është ku ka e, e, e piramides në fund, aji e bardë, bardën e të gjithë këtyre që janë bita. Jo e kundërta. ta. Në parësore është popë dhe bazë, më thënë, pas e përgjësit vjenë. Pa tjetër. tjetër. Pra ndaj ka thonë Omeri, radiallahu ta'ala anu, ka thonë, ka thonë, qëfar i them Allahut Azogjall në qovë se një lopë, apo në kodët pushtetit me thënë këmbën, e unë nuk e kam rrugën. Unë e bardë të i kësaj lopë, Apo, nga se nuk është rruga e rregulluar si duhet. Duhet të vlerësuar se e përsia që njëu don ta ket mbi krizë të tjera dhe e drejta e tij për të shfryzuar të tjerat në dobitë të tij e ka një kosto. Po desha e ka një nivel. Nëse bie nga ai nivel e humb të drejtën e përsisë dhe e hum të drejtë në dheqës. Dhe për këtë pasaj, jep logari parazutit malë. E Allahu xhallahu ala kur e përmend e përsin e njeriu, si po flasim për ta, nuk e përmend se e përsia e tij është në të fulën e tij, në, ti, në mundsinë për të fol. Ma di as nuk e përmend se e përsia e tij ekskluzive është vetëm në arsye ndologjike në, në ti. Në që se kjo arsye, apo nuk i arruan e përsin që Zotë ka kërgua për ti. Atë herë e bje pytja. Në cilat fusha shfaqet e përsin e njëriun në kësve tjera? ku e çfarë e bën njeriu njerëj. Kjo është më rëndësia Ku dallon? Ku dallon nga tjerët? Që prej këto fillon udhtimi i njeriu drejt njëjë së vetës së tij. Nga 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 niveli i e përsis. Ka sa është njeriu më i lartë? A është njeriu më, më i ngritur, më i armë po po për çfarë arsye është kështu? Dhe është kjo e përsi e garantuar? Pavarësisht se cilët njeriu Islamia. Islamia, Mm -hmm. Nërkosh, thot, në kërë shto. Allah Gjallu Ula thot, lëkat khalak në l'insane fi ahseni, të kujim. Njeri unë e kemi kryua në forën më të përsosur. Më e përsia. Apo, thumë më rëdëdnahu e sfele sa e kemi bërë që të rëkullis nga kjo e përsi, të bëhet në nivellet më të olta. A, do të të duhet të arruash e përsin, për nyshe rëkullisësh dhe bësh më i ullët se shumë ka fështira. Do më thënë këtu filozofët tanë kanë të drejtë, hodë shkur kanë thënë që një ju shtë kanë pjesë, përshirin do shtë pjesën e kura i vërtet i lërgot një rëguzotit. U lërguan dhe... Po, nuk betet njëri mo. Dhe atër e studiusit kanë studiuar këtë pjesë loj njërit, besaj. Ata, po thëmë, e ka... Për me në fillim, vasin nga këndi që janë qasë, po duha të vëndëruar, se ne e kërkum njëri unë që e ka kryu Allahu njëri. Ju verzonin e njëri unë për vetën e ti. Nësaj nuk e një vetën e ti. Atë roli ti hoxhë këtu është e ish përgjegjës. Duke qenë se është në formë në krimin më të përsosur, e ish më këmësi në tokë, është përgjegjës pëse është në tokë, apo jo? Ja? është i lirë, a i obliguar kënjëri? Në qëfë se të shumë të ashtë të zbërthejmë, e përsinin një, një dekrisëve tjera, qëfar e bënë tjetë në këtë nivel, e para është se është kryes me përgjegjësi. Asë një nuk është kështu është ashtë. Nga është me përjesi. Këtu lindë pytja, ku i e ja përjesi? Këtë e ka nëmë njerës të të këtë botë. Mm -hmm. Thotë dy kush po adhë, ne e thejmë me përjesi, po. Po, edhe ju të po ku i e përjesi? Ku i e Andaj nuk, njeri është kresë me përgjesi për balë ati që ka kryor. Kjo e mba në përsinë. Për atë sëndimi përgjës, për gjecë, Allahot, për punë që i bëjmë në tokë, për aqë mbetemi në e përsi që zotë në e këdhen. Në momentin kur ne shkyqemi dhe nuk ndihemi për për besimin tonë që ka besojmë, besoj, besoj që ka duhene. E Emilir. lirë. E mi Apo, e, i vepre që farë duhene, e Emilir, Nuk e ndihemi vetën se do tja për gjesi para laot a zogjen, atër kyni i fillon të rëkulliset, të bje, të bje poshtë, dhe të degradohet mos të jetë më ai që Zoti e gradoi dhe e nderoi. Prandaj njeriu duhet të ndihet në përgjithësi, para kujt? Para atij që ka krijuar. Allahu xhallahu ole ka krijuar, ande Allah thot kullu nafsin bima kasabat rahina. Çdo njeri do të jetë peng i asaj që ka vepruar. Nuk lirohesh dot nga përgjësia e fjalës. Nuk lirohesh dot nga përgjësia e veprës, nuk do të lirosh dot nga përgjësia e eh? besimit dhe qëndrimit dhe kuptimeve që i ke bart. Dikujt do jap të japësh llogari për kët, Zoti gjelë xhelalu. Dhe kjo përgjësi e bën pastaj një më të kujdesshëm çka po bëson. Ka dal më studioz na çka besuar. Më të kujdesshëm në fjalët e ti, më të kujdesshëm në qëndrimet e ti, se e din se do të jap llogari para Zotit, është krijes me përgjësi. Që thotë do të studiojmë, thënë të ditë për çfarë është përgjësi pastaj. Patjetër, do të sot njerëz për shembull si me pa përgjësi me pa përgjësi totale. Në qovë se për shambull ka mundësi që ti ikë ligjeve, egzistente të vendet ti, a i bënë qëfar i vje për dore. Dhe kjo e bënë dalimin mes njëriut të Kur'anit dhe njëriut të vërzunëve tjera. Njëriut i Kur'anit, në qovë se e tërë josh dhe e amnestan, apo ndërtimit saktuara, a i nuk leviz nga pozicioni diri sot sigurët se është liruan nga përresia para Allahot. Dhe ati i bën përstupje kja, qëfar i thëtë Allahot Azogjel. Pa është një ka vepruar. Ka në artëk Ebu Bekri, radiallahu ta'ala anhu, Ebu Bekri ka qenë njëri i madhë, njëri që ka u dhejtë me shtetin, njëri që ka posë dhejtë no, na, me të vërdet një, një, një pris, me, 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 me të gjitha, tha, ti paret e një prisit të sukses ka anë një plak dhe ka pyte për një qështje të saktuar fetare. Ta në malë, e ka po mënësi që të përgjigjet. Ka thënë nuk e di. Nuk e di. Ka në thënë kul bira ik. Je për mendimin tonë, ti je njëri që mund. Ti mund të ja për këtë mendim. Ti, ti një je njëri që do të të uh, ke kompetenca, ke autoritet, që të, të, të nxjerësh mendim të ndin, personal, Qëfar ka thënë? Ka thënë Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu. Në që ose thëmë për me, me, me mendimin temë, atërë qëfar i thëmë Allahut azo që me mendim temë ajo është të dhurun të tokë? Apo? Unë ju ju thëmë, buja përgjigje, dhe lefdronë për këtë, dhe ju me këtë mendim timin, adhronë e Allahot azo Ose për këtë juve, u lirova. Apo? E je ka borën time. Por, kush më hek barën nëse për Allahut kur më pyet pse ke thën kështu e njerëz më mua kështu. Ky është njëri i përgjithshëm. E kërkojmë njeriu në përgjithshëm, babun e përgjithshëm. Për ball Allahu xhalla wala për fëmijë që ja ka dhënë. Allahu. Çka i thua Allahot, Allahu atë xhall? Allahu thot në Kur'an: u idha al-mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat." A dit a dit e posa lindura. Do të pyet Ajo do të suilet. Ajo do të pyet, do të pyetet. Bi ay dhanbin qutilat. Pse më mbyte? Që Kë ne kërkojmë të vorrosje për zgjallin tokë që bën arabët. Apo? Apo pse më mbyte moralin tim? Pse më mbyte turpin tim? Apo më mbyte me pakujdesin tënde duke duke lejuar që të jem pjesë e shoqërive të ndryshme, duke lejuar që të shikoj çfarë unë do të, pse nuk u ku kujdesë për mua? Kjo bo, bo bo, bo bën bopën përgjithësisht më atë kujdesit me të madhe nga se, nuk kujdesit për bine ti pëse e ka bi, por më te për kujdesit për te përshka këtë vetës e ti, se dinë se po e humbi, këtë e humbë Allah Gjellewala. Para më nëme kësi përjesie, po cilështë nësat babalarët, e nënat, e pëndurën në punë, e udhëhecit, e kryetarët, e kërminizën, me përjesi, se Allahot i e plogari. Njerëzve u amashtronë. Nësa zotit jo. Nësa zotit jo gjellë në gjelë në gjelë në gjelë sot njerëzit mund të angazhojnë vëllahi, mund të angazhojnë avokat nga më të më të shquarit dhe më të aftit në botë për të mbrojtë dhe për të ambulluar hajnit dhe mashtrimet dhe mund të shpëtojnë nga gjykata e poplën mund të shpëtojnë mirë po para zotit jo për. a ne kërkojmë të këthejt përgjësia njeriut për balë zotit të ti kjo e bë njeri kjo i arruan e përsin e ti para kresve tjera lopa nuk ka përgjë për Allah të zhjel. Njëri ka. E asë deleja, e asë deveja, e asë një ka fështetër, e njëri ju ka. Këtu dhe lotë, këtu ndonë rrugët, këtu ndonë rrugët, dhe njëri ju vazhdojnë rrugëtimin rrugët e përsis, nërsa ka fështë në pozicion e saj të shrydzimit që duhet të shërbe njëri ju. Jo, Mirë, o me përgjësin që ka njëri ju, ne shkëpusim bisedën tonë në pjesën e parë për të artë pjesën e dytë me përgjësin. Dum një bapë të përgjëshëm, kështë e pjesa a parë në rëmish, këthejmë me njerë mbas një apsir të shkutër në pjesën e dytë. Të ndërruar miqë mirëserët për sërin në pjesën e dytë e emisionit tonë që farë në mëngonë. Hoqë, në basë shkuputun pjesën e parë dhe thamë që njëri u do tjetë përgjegjes. Përgjegjes për para zotit. Mbi bishdo gjë tjetër, vetëm kështu e mundet të ruaj e për e ti, thamë. Apo jo, hoqë? Mirë, futemi në rol tjetër të ti, ose më thëmë përgjësi tjetër, kjo përgjësi, si mund të demonstrohet pas taj, hox? Shumë bukur. Shumë bukur. Dhe të të përgjësia është përbol në so se jemi përgjegjës për Allahot. Për farë përgjegjës. Unë e duha të di, atër qëfar duhet bëj? A, shumë bukur. Do të tët, lan, pas stime, bëj, stime, thëm, të fillën... Allahu Azo Gjajt Lënderuar uh, është kujdes për njeriun para se të vjenë. Sigur që i kemë rëmë. Ja ka rëgluar të gjitha. është kujdesur gjatë krimit e ti. Apo? Edhe është, kri, është kujdesur pas krimit e ti. Dhe vazhdojnë të kujdes për te vazhdimishtë njerëzit e ndonë kujdesin e Allahot a Zogjel duke pranuar, duke theksuar njërin kujdes, duke anashkaluar dhe injoruar kujdesin e dytë. Edhe pësi dytë është majrën seshëm. A, shpëta, me fëton kujdesi parë që Zotit Soli në, në të tokë, të kryo është dojgjë, të i si lirë, edhe... gjitha mundë si të dha, o të sotër? Po, po mirë, Allahu Azo Gjell, për shambull, për shambull, në qovë se shteti, kujdeset për fëmijet, u ndërton shkolla. Mm -hmm. Klas, gjdo bank, ka kompjuter, solat bukra e edukatës fizike, pamje bukur, lojra, të gjitha, të gjitha, shkoll do të të imaginare. Dhe shteti i garanton të gjithë fëmive pjesmarit të barabart në registrim. Falës është, me libre, me gjitha. Të gjitha e në këto. Vetëm një gjithë mungën mësuës nuk ka. Si do të jetë gjendje këtë njerëzve? Fëmive? Gjitha i kanë. Gjitha i kanë. Futën te, për nuk ka mësuës. Nuk ka kush i mësën. Nuk ka kush i u se qëfar është kja, për qëfar duhet kja, për shka kënjarë këto, apo... Uh, nuk ka mësën matematikën, nuk ka mësën uh, abetarën, nuk ka mësus. Mësus nuk ka të, të nuk këtë nuk mund të a garantojnë. Shkurë të kam lërë shkollat. A është, a është kjo kujdesi mjë aftur E po e këthejmë të kondër Një shkollë e braktisër. Nuk ka bankat mira, nuk ka karigat mira, nuk ka salë të edukatë fizike, nuk ka shkollë e brakt... Shkoll e brak... e thjeshtë, e vjetër. Mirë po mësus t'i kam matë mirë. Nga shkollë dalin u të botës. Ku do e dërgëje fëmijën Gjdo kosh e të përgjën. Apo, Allahu Gjallahu Ala e ka kryuar një dhe ja ka ofruar shkollën e parë me të gjitha bukurit, me të gjitha nevojët. Apo, por nuk e kalen që të futën në këtë shkollë që a i të bënë që fa nëse nuk din, i ka dërguar mësues që janë pejgamberet. E kjo është kujdesi i dytë, i cili japë kuptim të gjithë kujdesi tjetërë. Të të pa këtë s'ka kur farë kuptimi, pa pejgamber s'ka kuptim jeta, nuk ka kuptim, nuk, nuk që farë bënd pa mësimit e pejgamberve. Bëhet kaos, si kështë është duke u bërë kaos. Andë dhe thëtë, shi Hosej Mëntejmi, Rahimullah, thot, gjithë të mirë më botë që e gjenë, thëtë, ku do qovë në botë, gjithë të mirë, që njerët përfitojnë nga ja, pikrish buran nga një mësim i mbetru i pejgambera që ka qenë. Pasë Thot dhe ku do që shet të keqet për hapor, Ku do që shet? Êshtë përshka se është fikur një dritë e mësimit mm. pejgamberve. Studio e botën, vëllaj, këtë do e gjithë. Pas odsh... ku botë a hodës? do që shet mirë, është mësu si i mirë. Ku do që shet keqë, mësu si keqë. Fiksos, më thënë të pak të në kam përjetuar 15 vitet të kohës komunizmi në Shqipëri, shumë për e fjallëve që gjohen nga plejshtë, s'kishin lidhje me fenë, sa ta zinin nga feja, më thon, kur them pleqja të që fe... ata pleq nuk kishin fekën, ose prindrit tan, më vonë, kuptoj që o kanë baza transmetime profetike, Së o dhe janë të ajete kuranore, të respektimit, edhe pse thoshë fjalë të, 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 të pop, kanë ngel nga pop, do të thënë. Amë vërtet vërtet hoc. Amë pejgamber janë. Pejgamber. Edhe sot për shembull, sot mësuesi i mirë nxjerr nxonst mirë. mirë. Mësuesi jo i mirë, i paformum. Apo i pa përgatitur, nuk mund të nxjerrë në zonë të mirë, mund rastësisht të dalë një ose dy me angazhim individual të tyre, por ju si klasa suksesshme. Shikoj në zonë të pejgamberëve. Çka i dhan botës? Dhe shikoj në zonë të të tjerëve, të shkollave pa mësues, çka i dhan botës? Po shkatrën, fatkeqësisht. Kjo është ajo që po them. Po shkatrën. Andaj Allahu xhalla wala u kujdes për njeriu duke dërguar mësuesin në shkollë, në këtë botë, duke dhënë se ti ke obligime detyra të klasës, detyra të shtëpisë. Okay, so. Nuk jeti, e kështu. Nuk e ti vet pa detyra, i lirë. lirë. Ti ke detyra. A para mendohet një nxënës i zellshëm shkollë pa detyra? A mund të bën marrveshje një prind me një shkollë të dëgjuan e po e bëj fëmin këtu, por ju lutem pa detyra. As mos e pyetni kur për asgjë. Vetëm vije këtu dhe të kënaqesh duke shikuar juve. A ka shkollë që Absolutisht pra Ka detyra. Madje këtu sistemet e reja të shkollimit teknik që kanë ardhur. Fëmijët janë të stërngarkuar me detyra, shumë atë pse ne që kemi qenë kurat tona. Mum ka dal ku i kanë bërë shpejt detyra, fut libra në çantë dhe luj. Sa fëmijëm nuk ka shumë kohë për të lozur. Nuk ka shumë kohë, po deshit të jetë suksesshëm. Nuk ka kohë. Duhet të shkuar shkollë, duhet bënë detyra të shkollës, të fëmijët e mi shkojnë në kurse të caktuara, nuk ka kohë për të lozur, shumë pak kanë ku. Pse? Për shkak se ka detyra. Për shkak se don ti dikushin. Fëmiu që nuk ka detyra, e gjen duke luajtur tan ten kon para banesës. Po, para pallatit është duke luajtur të ditën. Pse? Pse ka detyra. Por a është ai modeli që e kërkojmë? Jo. Pra dhe dhe sot njëriu, dhe të jetë i lirë, dhe bëjë qëka duhenë. Më nga si të jetë në shkollë. Apo, dikush të ka silë këtë shkollë. Dikush të ka dërgu një mësus me mësu. Apo, ti ke dhe tyra, këj mësusit ka e dhe tyra. Në që vëse i kërën dhe tyra si duhet, shpërblejesh si kur si ka thonë pejgamberi sallallahu sallam muadit rrëjallahu ta'ala në. Kër ka qeni hi për në, devin e ti ka thonë, ma haqullahi alli a adin cilë është detyre Allah në rabëve ti, ose dhe ma, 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 dhe cilë është, uh, cilë obligimet e, njerëzën dhe Allahut. a adin, ka në Allah duhet rrgohet tjeti mas mirë, detyret e njerëzën dhe Allahut, si ka detyret e ka fjojnë, e ka fjojnë detyre, obligimë, dhe e është që ta adhërujnë vëtëm atë dhe, dhe mos të i bëjnë shakë në adhërim. Wa in hum faalu dhalike, nësë ata këtë e bëjnë, atër Allah ka marrë detyr mbi vetë në ti, që ti shpërblej dhe mos i futë në zjarë. Kjo është marveshja mes një mes Allah. Sa so e ruem këtë marveshje, dhe jemi të përgjetëshëm për balë këtyre detyrave, të shtëpist, klasës, apo, kështë po i quaj kështimesh, për ta kumtura më mirë, për aqë e ruem e jemi të shkëllqyshëm, apo për aqë sa nuk i krymë detyrat dhe nuk e ndimë vetën të përgjatë shumë këtë shkollë, për aqë bim në nivellin shumë mirë, mirë, mjaftushëm, apo ngelim, tërsisht, ngel. ngel. Nuk e kalon provimin e jetës, nuk e kalon nga se nuk i ke kryrë detyrat si duhet. Kjo është e tëra filozofia e i kuptimit të të njeriu që duhet një të kuptan, se cilë është rullit ti këtë votë në këtë shkollë në jetë, sot, me këtë dojë, më thënë, krasimi që i bëm, a kemi kohë të lirë neve? Apo kohë ajo e lirë është e kufizuar? Apo së kemi kohë të lirë fare? Këtë kohë të lirë, më thënë lirë lirin e njëri utë, po. Kemi lirë sa dur, uh -huh. mirë po, po e kthej përsi të shkolla, po të kumëtuar më drejtë. Po. A, ne e thamë se një nëzënës i zelëshëm, apo një nëzënës i zelëshëm, është ajë qëli shkon në shkollë, nuk mungon. Nuk mungon. Nuk një si një ka mësues, ka një mësues që mëson, detyra dhe i kryen detyrat. Mirë. Pjesa e mbetur e jetës së këtij nxënësi. Se ne me kë dëshojmë ta formojmë këtë nxënës. Po. Detyrat nuk janë qëllim në vete, janë mjet për ta formuar, po. nuk janë qëllim në vete. Po. Janë për ta formuar intelektualisht këtë fëmijë, për ta formuar si njeri. për ta ardhur më të mirë. Apo, Mirë, koha e lirë të fëmiu, jo. a duhet të jetë në shërbim të këti formimi, apo s'ka lidhe ku është? Për shambull, kemi një nëzans, uh i mrekulushum, shko në shkollë kur nuk mungan. Dhe i kënë dhe tyret për mrekulli të gjitha. Po se e mbil të të orën, apo, po se e mbil të të orën, thikën, mjetin e ftaft e fut këtu, dhe pleq rrugës, dy orë këtë të prindi kikohë me lujt, këtë për të mësutët, për dy orën jam i lirë, bëjë që du dhe therrat ther, vjed, e vjedhat e dhe kthehet prapë bordën e natyrës. A është i lirë ky ta bën kët? A lën prindi i lirë të çojë diku dy orë për mua për 2 orë, ndaç rrahu, ndaç therr, ndaç vjedh, ndaç çfarë do i lirë, ndaç pedro A është ke lirë kërkuar? Absolutisht jo. Absolutisht nuk ka shkë. Ande liria njeriu duhet të jetë në shërbim të njeriu. Jo në shumë të shkatrimit të ti, Dhe fatkeqësisht sot njerëzit promovojnë lirinë të e tyre që prish njeriu. Me këto rezultate shohim sot ditën për shkak të tyre. Patyshim. Andaj po, njeriu është i lirë. Është i lirë. Ka ka fusha ku është i lirë të veprojë. Nëse mësuesi nuk e obligon çdo aspekt, mësuesi ti nuk përzihet a do hanë pizzë apo hamburger. Ka se nuk është për këtë punë. Edhe pejgamberi Allahu xhallahu ala nuk përzihen në vllajë ndëruar apo sa a do jetë shtëpia jote me dy kat apo tre kat apo një kat, është puna jotja. Por përzihen pejgambert se fitimi i shtëpisë a do jetë halal apo jo. Edhe mësuesi është i njëjtë. Pa ne pejgambert jam mësuesi i njerëzimit, nisi mësuesi. Mësuesi përzihet në atë sa atë do vjedhësh picën e do e paguash. Ktu përzihet. Por i ke parat halal. I ke 2 euro dhe pastaj me këto 2 euro mund blesh edhe piz, edhe të, të blesh edhe picë, edhe hamburger, mund të thot çfarë të duash. Edhe kështu të puna me njerëz. Po kë diriu njerëz me pejgamber. Pejgamberi Allahu ta zogjet kur vija, është mësuesi. Dhe ai ti jap detyra, por ti jap edhe kohë të lirë. Ti jap fusha të mendimit të lirë, ku ti do të mendu lirë. Mirë, po nuk të lejon kurrë. që, kohë e lirë ku ti e ka lënë. Kështu kur s'mësh po e ti je në kundërshtim me mësimin, gazet ti po e rënën atë që un po ndërtoj dhe kë nuk lejohet. Unë po ndërtoj një për gjatë shumë. Dhe në qëfë se po e bëjë, me këtë mund, me këtë mësime, me këtë të tyra, marënën ti, marënën tërësisht, me një të lirë, atërë kjo kotë lirë nuk është e lirë. Nuk je këtu i lirë mu, nëse këtu i kufizuar. Përndaj, të gjitha tha e një liut, duhet të jetë në shumë të kësaj. Duhet të jetë në shumë të kësaj. Përndaj, për shambull, a do tjetë shoku im i quajtur me amrin Jahja, Apo do të jetë shoku i quhet me emrin Egzoni që është para ne këtu, apo Agroni që është pas nesh. A do të jetë me këtë emra, nuk e më rëndsi emri i tij. E rëndësishme është a është shok që më ndihmon familjen tim. Kjo më rëndsi. Kjo më rëndsi. A do të jetë shoku me këtë emër apo nuk rënësi. e më rëndsi. E rëndësishme është a do të jetë shoku po e këtu për përzit pejgamberi. Këtu për përzit mësuesi. Atë më përmbli me një rregull e njerëzit, e njerëzit në Kur'an. <coughs> me një përshkrim pak më të përmbledhur. Dalim nga shkolla tani. Njeriu në Kur'an është i lirë brenda brenda përgjegjësisë dhe detyrave që i ka. Atëherë njeriu kuran është i lirë brenda. Koprisi para Allahut dhe Allahu e ka ngarkuar me detyra të caktuara. Dhe ajo që mbetet e lirë për njeriu është shumë e madhe, por e tëra duhet të jetë në shërbim të përgjegjësisë dhe kryes detyrave. Nëse liria e njeriu, cenon prezimin para Allahut dhe rrezikon humbin e detyrave dhe obligimeve, atëra kufizohet menjëherë. Zban. Shumë bukur. Atë kjo. Nëse prishet ndërtimi. Shumë. Dhe bie përsia. Do për, thënë liria jote është deri dhe, pra, për derisa nuk synon për gjithçka që ke për para Allahut. Patjetër. Do thënë jo e ngushtë që është, më thënë ke ja. lirit e tjera që thon liria ime derisa nuk synon lirin tënde, edhe pse kjo është pjesa e saj, por kjo kjo është, m -majgjera. M -majgjera. Ma, në, është e të më e Më e Dhe ndonë atë njeriu që ka kriju Zoti. Jo njeriu që njeriu do vetëm e formosi pas tekjeve dhe qefve të tjera. Më ndëhoq me të regullën e të mbyllim e misioni. Si I lirë në kuran, për pare për gjithësit për Allah Gjeleshano. Allah shumë left, Allah ndëroft. Ne do kemi të kemi detajet të tjera, besoj në lidhe me njërë jona, për e hoqës në kuran. Shpesojmë që pojnë shumë. Atër, shpesojmë të kojmë në misionin arshëm. Allah ndëroft. Në rëmish, edhe këtu e mbyllim son të misionin, qëfar në mungon, të një misionin radhës për të parë detajet të tjera, se qëfar vërtet në duhet formimi njëriut në kuran. Kush njëriut në kuran? Allah i ruat qofshin kujdesin e Zotit. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.